Berisha nga Hysni Kapo tek Simon Stefani. Në këtë pjesë të katërt të rrëfimit të shoqëruesve kryesor të Hysni Kapos, Nexhip Paja dhe Eqerem Sinani sillen episode të tjera interesante dhe të panjohura nga jeta e ish udhëheqësit komunist. Si u pranua Sali Berisha në Partinë e Punës dhe pse u mbyllën syt ndaj disa njollave të zeza në biografinë e tij. Ndarja e Hysniut me gruan e parë dhe pse ajo u hakmor kundër Kapos duke u martuar me Hysni Lepenicën. Çfarë donte të kuptonte Mehmet Ciao kur pas vdekjes së Hysni Kapos i kishte thënë Nexhip Pajës: "Dëgjoj Xhipe, sikur jam i tepërt në këtë ambient, më duken të panjohur këta të rinjt." Nga Idajet Beqiri. Tashmë pas vdekjes së Hysni Kapos, Sali Berisha do të synonte të hidhej në krahët e dikujt tjetër. Miza e madhe në kësul që kishte ai e bënte të ishte vigjilent në kulm. Por kjo vigjilencë nuk të çonte askund nëse nuk gjej edhe një suport të fortë mbrojtës. Ai jo pa qëllim ju bë rolle Hysni Kapos derisa u fut në grupin e mjekëve që interesoheshin për shëndetin e tij. Sali Berisha problemet i kishte me sigurimin e shtetit sepse nëse zbuloje prej tyre i ikte koka. Ndaj depërtoi pikërisht te sekretari i Komitetit Qendror të Partisë Hysni Kapo, i cili ishte njëshi që udhëhiqte dhe mbulonte këtë armë të rëndësishme në duart e partisë. Fakti që pas vdekjes së Hysniut Sali Berisha ju ngjit nga pas Simon Stefanit, sekretari tjetër të Komitetit Qendror të Partisë, i cili mbulonte problemet e sigurimit të shtetit, duke u bërë mjeku i tij, flet shumë dhe nuk ka nevojë për shumë komente. Nexhip Paja vite më parë në vitin 1968 u dërgua prej Hysni Kapos në Tropoj për të tërhequr dosjen e Sali Berishës. Në këtë kohë Berisha kishte kërkuar të antarësojë në Partinë e Punës. Komiteti i Partisë së Tropojës dhe dega e punëve të brendshme të këtij rrethi ja kishte nxirr letrat Berishës me të gjitha faktet që atë e lidhin me UDB-n e Serbisë, duke filluar nga Slobodanka, bashkëshortja e tij, ky ishte emri i lirisë në atë kohë, Milica, vjera e tij, shumë prej pjesëtarëve të kësaj familje të lidhur me strukturat e larta të UDB-s, e deri te lidhjet e vet Berishës me një kolonel të këtij shërbimi famkeq, i cili mbulonte problemet e shërbimit të fshehtë të Serbisë në Gjakov. Mirpo ata që investonin për Berishën i kishin gjetur rrugët që ta merrnin dosjen e tij dhe ta sillnin për trajtim dhe vendimarrje në Tiranë. Se si u mbyllën syt para fakteve skandaloze që e stigmatizonin thuajse hapur Berishën si një agent keqbërës ndaj Shqipërisë dhe se si në 8 nëntor 1968 në ditën e themelimit të Partisë Komuniste të Shqipërisë, ai pranohet si komunist, kërkon një trajtim të gjerë pasi ka shumë prova, fakte dhe dëshmimtar okular të cilët e bëjnë situatën më dramatike nga sa dimne deri më sot. Vdekja e Hysni Kapos solli disa ndryshime në lidhjet e vjetra që ekzistonin mes disa antarëve të byros politike. Treshja Hysni Mehmet Kadri si para, por sidomos pas vitit 1974, konsiderohej si një trinom i pandashëm që mbante të fortë në këmbë shtetin dhe partinë. Pas vdekjes së Hysniut, u vure që ndryshuan dhe marrëdhëniet e Mehmet Sheut me Kadri Azbiun. Këta nuk shkonin si më parë. Kadriu u lidh fort me Ramizalin, Xhipja shkonte mirë me Mehmet Sheun. Në radhë të parë sepse ishte Hysni Kapoja në mes dhe Mehmeti, sikurse theksua mbi Hysni Kapon, nuk vinte askënd, madje as Enver Hoxhën. Vetëm një herë të vetme kishte pasur një lloj përplasje mes tyre gjatë luftës antifashiste dhe ja si kishte ndodhur. Hysni Kapo u divorcua me gruan e parë me të cilën kishte një djalë, Pëllum Kapon. Mehmeti nuk e suportoi dot këtë ndarje, mbase ndikonte edhe mentaliteti i kohës i cili nuk e onepse dot divorcin. Aq më shumë kur nga martesa kishte edhe një fëmijë, Hysniu u përpoqi me urtësinë e tij ta bindë Mehmetin për këtë hap të guximshëm për kohën që kishte hedhur, por shoku i tij më i rëndësishëm dhe më besnik nuk ishte bindur. Hysniu nuk ja la djalin ish gruas së tij, një gest të tillë e bëri dhe për shkak të dëmshurisë njerëzore që e karakterizonte atë në përgjithësi, por edhe për ish gruan e tij pavarësisht se si vajtën punët, sepse për një grua të shkurorzuar aq më tepër që të kishte edhe fëmijë në ngarkim, as që mund të bëhej fjalë realizimi një martese tjetër. Në fakt, ish gruaja e Hysni Kapos, fill pas divorcit me të, u përgjigj komplotit kundër tij. Ajo pranoi të lidhte martesë me kundërshtarin më të madh politik të Hysni Kapos, përfaqësuesin e lartë të ballit kombëtar, Hysni Lepenica. Madje ajo bëri dhe një deklaratë publike që pati jehona atë kohë kur tha: "Hysni lash, Hysni mora." Ish gruaja e Hysni Kapos lindi 2 djem me Hysni Lepenicën. Të 2 djemt e saj kanë vuajtur, si gjithë kjo kategori, pasojat e të qenurit biballisti, por ata edhe nuk nkuronin në kohën e diktaturës të përgjigjeshin atyre që u thoshin biballistër se vërtet jemi të tillë, për mos harroni se kemi vëlla prej nëne Pëllum Kapon, djalin e Hysni Kapos.
Gjatë gjithë jetës së tij, Hysni Kapo nuk u takua e madje nuk e pa në asnjë rast ish gruan e tij. Një ditë kur sekretari i parë i komitetit të partisë në Vlorë ishte Sulejman Baholli, shkon Hysni Kapoja edhe si deputet i Vlorës, realizon disa takime me popullin. Ishte planifikuar një takim edhe në fshatin Lepenic. Gjithçka ishte organizuar në mënyrë perfekte, pasi nuk ishte gjë e vogël të shkonte në një fshat njeriu numër 2 i partisë dhe i shtetit. Dhe u porosit në xhipi të bënte benzin gati për të nisur nga Vlora për në Lepenic. U nisën. Në xhipi ishte në vendin e parë të benzit, shoferi ishte Abedini, ndërsa në ndenjësen e mbrapme ishte Hysni Kapo dhe Sul Baholli. Pa mbritur në Lepenic, në xhipi i thot Abedini të ndalte benzin. Ashtu veproi Abedini. Në xhipi zbriti dhe kërkoi të zbriste dhe Sul Bahollin. Çfarë ka? Pyeti Hysniu. Një problem të vogël, shok Hysni, i tha në xhipi. Dhe i thot Sul Bahollit, nuk do ta çojmë në këtë mbledhje shokun Hysni. Nuk është mirë të përplaset me ish gruan e parë, e cila punon dhe jeton në këtë fshat. Sul Baholli bëri të habiturin kur e mësoi këtë fakt, por nuk dinte si t'i thoshte Hysni Kapos. Njoftoni anulimin e mbledhjes ju, i tha xhipja, pa të tjerat i rregulloi unë, dhe sqaroi drejt për drejt Hysni Kapon për shkakun që e detyronte të mos e çonte në atë mbledhje në Lepenic. Hysniu as që e vuri në diskutim këtë gjë. Ato ditë pas vdekjes së Hysni Kapos, në shtëpinë e partisë në blok Mehmet Ciao takoi ditët e diela me në xhipin. Hajde se më nxjerr mallin për Hysniun, i thoshte Mehmeti xhipes, dhe luanin letra, 500-shin. Xhipja ishte bërë mjeshtër i 500-shit sepse vazhdonte kur e mbyllnin Hysniun në zyrë apo në shtëpi, gjithkohon me letra luanin. Dhe xhipja e vuri përpara Mehmet Ciaun duke e mundur në letra. Mirpo ku e pranonte humbjen Mehmeti, i merrte letrat, i griste copa dhe i hidhte nga dritarja e lokalit. Në xhipi nuk thoshte dot fitova. Dhe Mehmeti hidhej në sulm kundër në xhipit duke i kujtuar vazhdimisht me të qeshur të njëjtën histori të vjetër të ndodhur gjatë luftës antifashiste. Ty ta kam inatin, më ke çpuar dajo në bark me cfurk dhe nipi për dajon zbras pushk dhe merhak, i thoshte Mehmeti. Ja e vërteta e kësaj historie. Mehmet Ciau ishte nip në fshatin Shkoz, përtej Vjosës, ku kishte lindur dhe nga e kishte origjinën e xhipi. Njëri prej dajojve të Mehmetit me mbiemrin Aliko, gjatë luftës u hodh në krahun e ballit kombëtar e madje ishte ekstremist në rrallët e kësaj organizate pronazifashiste. Në xhipi me porosi të shtabit të brigadës së 5 sulmuse, kishte sjell për mjekim në fshatin e tij Shkoz një vajzë të re partizane e cila ishte plagosur. Po hanin dark, i pranishëm ishte edhe dajua i Mehmetit. Si ballist që ishte, filloi të fliste keq për partizanen e plagosur. Në thelb ky ballist nuk onepste dot daljen e vajzave dhe grave partizane në male, sepse ballistët e mohonin kontributin e gjysmës së popullsisë në luftën antifashiste, sa ishin në numër gratë e këtij vendi. Ndaj nuk ishte as një ballist e femër në Shqipëri. Në xhipi debatoi me të, po kur pa që ai po e shtonte zullumin, mori një cfurk druri që ndodhej aty, duke ja ngulur në bark dajos së Mehmet Ciaut. Ai mbeti i plagosur, po fal ndihmës së shpejtë arriti të mos pësoj gjë në jetë dhe në shëndet. Dhe Mehmeti, që ishte kënaqur me këtë ndodhi, bënte shaka me në xhipin duke i thënë se kam për të marr hakun e dajos. Në xhipi më ka treguar se i kishte bërë shumë përshtypje një thënie Mehmet Ciaut ato ditë pasi Hysniu kishte vdekur. Në shtëpinë e pritjes vinin disa antar të byros politike, antar të komitetit qendror e të tjerë. Dëgjoj xhipe, i kishte thënë Mehmeti, sikur jam i tepërt në këtë ambient, më duken të panjohur këta të rinjt. Në xhipi u shqetësua shumë për këtyre fjalëve, aq më tepër në kushtet kur dhe ai vetë kishte përjetuar të njëjtën situatë me Hysni Kapon gjatë viteve 1978-1979. Në rastet kur Hysni Kapoja ndodhej jashtë Tiranës me shërbime apo me pushime për probleme të rëndësishme që kishte apo i dilin, komunikimi me Enver Hoxhën dhe Mehmet Ciaun i bënte përmes letrave, i mbyllte ato në zarf dhe porosiste në xhipin që të priste sa ata t'i lexonin letrat e tij. Pastaj te zarfi të shkruanin datën kur e morën letrën. Nëse kishin për të kthyer përgjigje letërmarrësit, Enver Hoxha apo Mehmet Ciaut ja jepnin në xhipin në të njëjtën mënyrë si vepronte Hysniu. Një ditë tregonte në xhipi kur Hysni Kapoja po përgatitej të shkonte në Vlorë për të bërë takime me popullin, në kuadër të zgjedhjeve për deputet, u revoltua pa mas dhe doli nga natyra e vet. Nuk dihet me urdhër të kujt, por në këtë shërbim atë do e shoqëronte një personel i tillë mjekësor, sa kishte një spital i tërë. Madje do të kishte pas bencit të tij me të cilin udhëtonin edhe një ambulancë me të gjitha mjetet reanimatore.
Ai po trajtohej sikur të ishte invalid i grupit të parë, mirë po ai e ndjente veten mirë dhe po shumë mirë e shikonin edhe gjendjen e tij shëndetësore, tregon Xhipi. Ndaj i bashkoheshim shqetësimit të tij të drejtë, por nuk dëgjoheshim nga askush. Pohon Xhipi. Kjo e bëri Hysni Kapon që në mbrëmjen e ditës së parë të qëndrimit te vila në ujin e ftohtë në Vlorë, të shkruajë një letër për Enver Hoxhën. Nuk dihet e plot përmbajtja e kësaj letre, veç në fund të saj Hysni Kapo argumentonte dorëheqjen e tij nga të gjitha funksionet në parti, madje edhe si deputet i Kuvendit Popullor. E thiri në Xhipin, i dha zarfin dhe e nisi me Abedinin, shoferin e tij, për t'ia dorëzuar Enver Hoxhës në dorë.